Jemi live me sa kuptoj, para kohe, ishtim për dal 53 vjet, po me sa duket ishte piku i padurimit, kështu që pa problem për ata që janë lemëruar më vonë, se këtu do jemi dhe do kemi mundësi të komunikojmë me të tërë, pra i sa nga kryon kushtet kjo ekran, ndërko po shikoja të dhënat sotme për atë që askush tani më nuk ka dëshirë të dëgjoj, por ja që duhet dëgjuar, 1236 raste pozitive, dy herë më shumë se sa javën që shkoi. Efekti i festave, efekti i mungesës plot të shtrëngimeve, shtrëngesave, dhe pa tjetër edhe efekti i variantit të ri, Omikron, që ka një shpejtësi shumë më të madhe se sa variantet më parashme në shtrirjen e kthetrave të infeksionit. 107 persona gjendën sot që flasim, tani që flasim, të shtruar në infektiv, janë fatkesisht plag që në përqindjen dërmuese të rasteve, mbi 95% lidhen me mos vaksinimin dhe duhet përsëritur për gjithë ata që duan të dëgjojnë, natyrisht se ka një pjesë që nuk duan të dëgjojnë dhe pastaj larg qoftë, fatkesisht gjithë në këtë dhe virusit dhe heqin keq, madje ndrojnë dhe jetë, dhe vetëm 1% e shumë e vogël janë ata të vaksinuarit, por të cilët kanë mundësi që ta kalojnë pa probleme, përgjithsisht me ndonjë përshtim shumë të rrallë kur kanë sëmundje të rënda dhe kur pastaj kjo vjen si goditje fatale. Gjithsesi, uroj që viti që sapo ka nisur të jetë mirë për gjithë ju, për gjithë ne, për gjithë shqiptarët kudo ku janë dhe për vendin tonë e për kombin tonë, patjetër. Lajmi i mirë, ndër disa lajme të mira që më vjen përsëris është se tani më duke filluar nga fundi i këtij muaji, pagat deri në 400.000 lekë të vjetra nuk kanë tatim, pra janë me zero tatim. Pagat deri në 500.000 kanë minus 50%, pra kanë gjysmë për gjysmë tatim, dhe pagat plus 1.5 deri në 2.5 mos gabohem, kanë një ulje të konsiderueshme, gjë që krijon një lehtësi të madhe për një pjesë shumë të konsiderueshme të punësuarve, qofshin në shtet, qofshin në sektorin privat. Dhe ndërkohë, me që flasim për pagat, duke kaluar edhe tek fakti që kemi hyrë në vitin e pagës minimale plus 20.000 të vjetra, që do thotë kemi pagë minimale tani më 320.000 lekë të vjetra, i rikthehem për një moment historisë daljes dënave mbi pagë, duke qëndruar tek aspekti që ka të bëjë me çfarë lidhet drejt për drejt me administrimin e këtij sistemi. Nuk flas për sistemin e të dhënave, për sistemin IT-s, pasi aty çështja është nën hetimin e dënësit prokurorisë. Shpresoj të ketë së shpejti rezultate, domethënë se për të nxjerrë pa se si ka ndodhur dhe për të dëshkuar fajtorët, flas për sistemin e pagave, ku në një farë mënyre, dalja e këtyre dënave ka ndihmuar që të kemi një qartësi, një mas të gjërë, besoj, njerëzish, lidhur me
çfarë ndodh dhe pse disa masa që duam të marrim janë masa që shkojnë drejt Imedur. Spari i është dërguar një letër nga drejtoria e takimeve të gjitha atyre të cilët në deklarimin e pagave rezultojnë të dyshuar për një pasaktësi e cila fshe evazion dhe ju është kërkuar që të ndërhyjnë për ta vetë rregulluar deklarimin në 20 janar kur deklarohen pagat e punonjësve dhe ndërkohë ju është bërë qartë se letra të shkojë për të gjithë punonjësve të kompanisë apo të ndërmarrjes ku tatimet kanë vendosur një fokus veçantë për shkak mos përputhjesh në deklarim. Kemi parasysh që deklarimi i pasakt është një shkelje administrative që dënohet me gjobë, por në rast se do të hymë në hetim për evazion, atëherë kemi të bëjmë një shkelje penale që dënohet me burg. Kështu që një apel për të gjithë ata cilët e kanë marrë apo do ta marrin në ditën e vim këtë letër nga drejtoria e tatimeve që të reflektojnë seriozisht pasi ne duam patjetër një klimë sa më pozitive, sa më të favorshme për biznesin, për asë mënyrë një klimë ku në emër të pozitivitetit dhe të favorshmërisë së biznesit të goditen pagat e punojësve dhe saktësisht të goditen pensionet e tyre. Pensionet e tyre, por dhe skema në tërsi e pensionet në Shqipëri, sepse nëse deklarohet një pjesë e pagës, dhe pjesë e tjetër jepet ndorë, si që ndodhë të rëndon për një pjesë të aktiviteteve, atëhere këtu këtë bëjmë një grabitje të skemës së pensionet. Nga nga tjetër, një temë e cila ka qënë edhe më parë, një prej temave ku do të vendosej dhe ku do të vendoset fokusi këti mandati është tema e dhënjes së pagave ashtu siç ato deklarohen kur jemi në rastin e pagave më të ulta dhe sidomos pagës minimale pasi e dim shumë mirë që ka raste abuzive me pagën minimale dhe edhe këtu ne do të bëjmë ndërhyrje të vazhdueshme duke sigurisht shkuar deri në sanksionet forta për abuzusit dhe pagat e punojësve. Nga ana tjetër, dua të theksoj për para se të filloj të jap përgjigje disa për pyetjeve që janë mbledhur, se këtë vit duam të vendosim një nivel të ri komunikimi me njëri tjetrin, duam të dëgjojmë njëri tjetrin më shumë, në radhë parë ne të dëgjojmë opinionet tuaj, opinionet e njerëzve tanë, shqiptarë, pa dallim, dhe për këtë ka nisur procesi dhe do të filloni pak nga pak të merrni në shtëpi tuaja letrën e këshillimit kombëtar, këshillimi i parë kombëtar që qeveria organizon për të marë opinionin të uaj lidur me një sër temash, tema që kanë të bëjnë me ekonomin, që kanë të bëjnë me punën, që kanë të bëjnë me familjen, me drejtsin, luftën ndaj kriminalitetit dhe me Bashkimin Evropian në kuptimin me ecurin e Shqipërisë drejt Bashkimit Evropian. Është një formular shumë i thjeshtë, tërsisht anonim në sensin që çdo familje do të marrë një formular, kryefamiliari apo cili do anëtar i familjes, natyrisht mbi 18 vjeç, do ta plotësoj krejtësisht lirshëm dhe do ta kthej mbrapsht për të na mundësuar të mbledhim një opinion tërësor lidhur me këtë temë. Nuk është një proces zgjedhor, nuk është një proces ku kemi ndonjë qëllim të diskutushëm lidhur me shifra, numra, përqindje e tjerë, dhe
as me autenticitetin, po themi, individual të çdo përmbushjes, çdo formulari, mjafton të jenë formular që vijnë nga të gjitha familjet shqiptare. Ideja është që këta formular të plotësohen kryesisht nga ata që janë më të moshuar, pasi e kanë më të thjesht të bëjnë këtë ndërveprim dhe më të rinjt ta mbushin formularin, natyrisht gjithmonë nëse dëshirojnë, online apo në pikat që do të ngrihen për këshillimin kombëtar në të gjitha bashkitë e vendit në proces dëgjimi dhe mbledhjet një opinioni që shkon për tej shumicës politike, për tej shumicës parlamentare, për tej fuqisë kartonit. Faktikisht bëhet fjalë për një sër pyetjesh, përgjigje të cilave në të shumtën e herës, në mos në të gjitha rastet, është një përgjigje që mund të jetë edhe me karton drejt për drejt, por që qëllimi dhe ndjesia e fortë dhe jona është që duam që këto përgjigje për këto pika të jenë sa më shumë shprehje e një mendimi të rrahur me njerëzit. Pra, e një dëgjimi pak më thellë të njerëzve në formën e një përfshirje referendare, por pa asnjë obligim të asnjë natyre, thjesht një kontribut që secili e jep ose se jep sipas dëshirës vet. Fillojmë me disa përgjigje. Sokol Salahu thot pse po e detyron popullit të vaksinohet me zor, në fakt nuk ka asnjë detyrim vaksinimi me zor, por ka një shqetësim që po vjen në rritje pasi po shpoqojnë shpëndodhen në vende të tjera dhe ka një domosdoshmëri për të rritur ndjeshmërinë e shumë kujt lidhur me faktin që vaksinimi është shpëtim, është lehtësim i konsiderueshëm, është një garanci e pakontestueshme shkencore. Dhe nga ana tjetër ka një çështje të natyrës parimore, të natyrës morale po doni, që ka të bëjë me faktin se shumë kush i cili ndjek shkencën, i cili ndjek rrugën normale të vaksinimit për të garantuar veten dhe të tjerët, ndjehet në vështirësi apo ndjehet i kërcënuar kur në mjediset përbashkëta ndeshet me dikë që nuk është i vaksinuar. Është gjithmonë vaksina nuk të imunizon nga infektimi mundshëm, sepse shkalla e infektimit të të vaksinuar është shumë më ulët, por të garanton një rezistencë shumë më të lartë dhe sigurisht të garanton që të mos ndrosh jetë për shkak të imunitetit ulët. Dhe tjetra që është rëndësishme është që ti mund të jesh i vaksinuar dhe për ty mund mos ndodhë asgjë nëse infektohesh, por ti mund ta kalosh tek dikush tjetër. Në përgjithë ato arsye, njerëzit e vaksinuar në një masë të madhe pretendojnë që hapësirat e përbashkëta nuk mund të frekuentohen nga njerëz të pavaksinuar. Dhe për këtë arsye, në të gjitha vendet pothuajse edhe të qark në Europë, pa pasur pasaportën e gjelbër, pa pasur kartën e gjelbër virtuale të vaksinimit, ti nuk hyn dot në asnjë lokal, ti nuk hyn dot në asnjë mjedis publik, madje tani pash që po bëhet e detyruar kjo edhe për sportistët, nuk hyn dot në fushë. Nëse si e i vaksinuar, sot nuk e di, a keni ndjekur atë që po ndodh me numër 1 në tenis, Novak Djokovic, i cili u nis si pa vaksinuar për në Australi dhe me sa duket nuk po hyn dot në Australi për të marrë pjesë në Australian Open. Një humbje shumë e madhe ai pamja komerciale për Australian Open, por një vendim i marrë mbi bazën pikërisht të këtij parimi. Sidoqoftë, në këshillimin kombëtar, ne kemi një pyetje. Ku do të marrim një opinion të përgjithshëm të njerëzve? Çfarë mendojnë? Çfarë mendoni lidhur me këtë masë? Pra, a duhet që Shqipëria ta vendos atë kartën, certifikatën e gjelbër të vaksinimit si kusht për të hyrë në hapësirat publike të mbyllura apo në tubime të mëdha e kështu me radhë? Edhe pse tani kur flasim për tubime më të kohë, është pak kohë jo e përshtatshme pasi
kemi tubime për brava, për qetësa, për komerdare, e kështu me radhë. Pyetja tjetër që shoh në radhë është a keni në ide pendim për krizën energjetike në Kosovë. Kriza energjetike është një fakt për gjithë, për gjithë. Natyrisht, vëndet ndryshme përballojnë në mënyra të ndryshme. Fakti që në Shqipëri kriza energjetike nuk po ndihet në familje, nuk po ndihet në biznese, nuk do të thotë që Shqipëria nuk po përballet me një krizë energjetike. Përkundrazi, do të thotë që Shqipëria po ia del të përball krizën energjetike pa e lënë atë të rrëshqas në kurriz të qytetarëve, të konsumatorëve familjar apo të bizneseve, pasi qeveria u është bërë atyre mburoj si kundërimi zotuar. Por ama, kjo është një përballje e përditshme, kjo është një përballje që ka kosto, pa tjetër, se nuk është përballje me trup me trup, dhe natyrisht që krizës energjetike nuk mund t'i vëmë një brav, apo t'i ndryshojmë Chelsea. Duhet ta përballë. Kosova është një situatë kritike, është një situatë kritike që lidhet edhe me një trashëgimi të vështirë të një sistemi jashtëzakonisht problematik të garantimit të energjisë, prodhimit, garantimit e kështu me radhë. Ne kemi dhënë ndihmën tonë për Kosovën. Më vjen mirë që mundëm të ndihmojmë përsëri, sipasi patëm një ndërprerje për disa ditë për pamundësinë tonë, por sidoqoftë u rikthyem për të dhënë ndihmën tonë për dy ditët që ndajnë vitet. Do të shikojmë në vijim, në çdo rast dhe sido që të jetë mundësia sado e vogël, ne përsëri do të japim ndihmën tonë për Kosovën. Bedi Rama, nesër në basë, po që jem të the, cila është ardhme në Shqipëris ka i thjesht, unë mendoj që ardhme në Shqipëris është njësoj si ardhmja e atyre familjeve të pa numër të në termat e relative të vëndit tonë, që kur nisën për të kaluar detin, kishin vetëm rrobat e trupit, dhe falë punës dhe vullnetit, dhe durimit, dhe sakrificave i adolën të integrohen plotësisht. Njësër për tyre kanë rritur dhe në nivele të admirushme edhe ekonomike, pavarësisht se nuk janë dhe mbase nuk do t'jenë për një periudhë ende relativisht gjatë ndër më të pasurit e vëndeve ku kanë shkuar, sepse ajo pasuria atje është vënë në shumë shekuj, nuk është vënë, le të themi, sot për sot, përgjithsisht. Kështu që kjo është dhe ardhmja e Shqipërisë, nuk do të jemi ndër të pasurit e këtij kontinenti për një periudhë relativisht gjatë, por patjetër që do të jemi të integruar dhe me dignitet si ato familje të cilat jetojnë krejt normalisht sot, në vendet ku ku arritën dikur vetëm me rrobat e trupit. Mos harrojmë nga vim për të kuptuar se ku jemi dhe për të kuptuar se ku mund shkojmë e për të mirë kuptuar se për sa kohë duam të shkojmë aty ku është e arsyeshme të besohet se mund shkojmë. Pyetja për opozitën nuk është problemi ynë, ne kemi ka shumë probleme dhe ka shumë çështje serioze për të diskutuar, sa mirë është që të kursejmë sa më shumë kohën që kemi dispozicion për një çështje që në seriozitetin e vetë është aq shumë qesharake, sa ajo që po përjeton sot opozita e zënë në kurtin e një kacafytje mes një kufome grata dhe një kufome në grata, faktikisht. Çështja e pensioneve e kam shpjeguar dhe i shpjeguar, nuk është çështje dëshire. Nuk është çështje dëshire, nuk është çështje si themi mungese e vullnetit për të bërë maksimumin për pensionistët. Është një çështje
e një objektiviteti ekonomik dhe financiar. Dhe nëse duam që rritjen e pensioneve, rritjen jo relative, siç ka ndodhur vimësisht me indeksimin, apo edhe me bonuset e fund vitit, po një rritje të konstituzion pensione të ashojmë brënda këti mandati, duhet pa tjetër të shtëmërim shumë fort skemën e sigurimeve në sensin që të gjithë kontribojnë. Jo një pjesë kontribojnë, dhe një pjesë të fshihet apo të fsheh paran për të shmangur taksave dhe kontributeve shoqërore faktikisht. Një pyetje që vjen me rëndësi në këtë moment, kur kemi hyrë në vitin ku do të mbyllin sportelet. Do të mbyllin sportelet e shërbimeve për të mbyllur përfundimisht rrugën e radhave, të pritjeve, të streseve, të zvarritjeve, të vajtëardhjeve, kështu me radhë, duke i dhënë mundësi qytetarëve që 95% shërbimeve, përveç atyre shërbimeve që e kanë absolutisht domosdoshme pranje fizike, dhënia e gjurmëve të gishtive për ata që marrin pasaportën, kartën e identitetit apo prania për të martuar e kështu me radhë që bëhen dot me shërbime online, të merren online përmes portalit qeveritar i Albania dhe një këtu praktikisht Kenil Spliko pyet nëse kjo do të ndodhë për gjithë përfundimisht dhe asnjë qytetar mos lejohet të futet në ambientin e kadastrës apo një nënës një njerëz. Ideja është që të mbyllet për të gjithë dhe ideja është që përderisa aplikimet sot për të marrë një titull pronësie apo një nga shërbimet e kadastrës sepse ka një sër shërbimesh mund të bëhet online, edhe përgjigja të kthehet online. Jo në mënyrë automatike të menjëhershme, por me një kohë caktuar pritje. Që është një kohë pritje praktikisht pa pasur nevojë për të humbur asnjë orë për të shkuar për të kthyer në zyrat përkatëse. Patjetër që ky është objektivi, po për të gjithë pa përshtim njësoj. Dhe kjo periudhë, ne mi ka dhe të mbyllim sportelet që sot, por kemi lënë një periudhë për të sensibilizuar, për informuar, për të promovuar këtë që do të ndodhë, sepse një përgatitje minimale njerëzit duhet ta kenë, ata cilët nuk e kanë i Albania në telefonin e tyre, apo ata cilët nuk kanë i Albania në kompjuterin e tyre në shtëpi, gjithsesi një përgatitje minimale duhet ta kenë. Dhe 100 mijëra mirë të shkojnë tek posta, të shkojnë në njësi administrative, të shkojnë diku tjetër dhe ta kryen këtë punë në pak minuta, se sa të nisen për të shërbim për katës dhe të presin nga njëherë, jo me orë, po edhe me muaj, për të marrë një përgjigje. O bos, ku do dalësh në Open ose Opinion, se ngjerë të pa Big Brother, VIP, unë nuk e ndjek, ja u qaj halin, po kjo zgjedhje midis këtyre dy OO-ve është një zgjedhje jo e lehtë për ta bërë këtu live tani, është si puna atyre zgjedhjeve tuaja jo të lehta kur duhet votoni, kush të rri, kush të ikë, se kështu më duket se funksionon Big Brother, VIP ose RYP, s'ka rëndësi, është një ti, është një ta formulë. Di kush pyet për Open Balkan, për Balkanin e hapur, se Malizi dhe Bosnia dhe Hercegovina nuk pranojnë ftesë, nga shpjeguar disa herë, por edhe Ballkani i Hapur është në formularin që të gjithë do të marrin në përshpitë tyre, apo të gjithë do të mund të aksesojnë online përmes platformës Shqipëria që dërgon .al për të dhënë opinionin e tyre. E përsëris, opinionet që ne do të mbledhim janë në funksion të dëshirës sonë, të një dëshirë të madhe për të dëgjuar deri në fund se çfarë mendojnë shqiptarët pavarësisht bindjeve të tyre politike, pavarësisht llogoreve të tyre partijake. Unë besoj shumë që sa më shumë në orët që harxojmë, unë më shumë, ju më pak, po gjithsesi të gjithë ne shqiptarët harxojmë orë në muaj, po themi, s'po them të gjithë orë në ditë për të marrë me politikë, ne të kursejmë orë, të kursejmë brenda këtyre orëve, kohën që merri me sherrin e përditshëm politikës, me këtë e me atë,
dhe të shohim mundësinë që të shpenzojmë sa më shumë sa e kohë për të marrë me problemet reale që kemi, aq më mirë do shkojnë gjërat. Kjo histori i majti, i djathti, vlen natyrisht momentin kur bëjmë zgjedhje, vlen natyrisht momentin kur votojmë. Por nuk mund të rrim çdo ditë në 4 vjet i majti, i djathti, imi, i joti, i tanët atyre, sepse ky është një konsum shumë i madh. Shumë, shumë i madh. Dhe ndërkohë që ne mund të bëjmë shumë më tepër gjëra të gjithë bashku, duke u fokusuar tek mënyra si do të adresojmë problemet e caktuar dhe jo kush. Kush e bën këtë, kush është ky, kush është ai, kush jam unë, kush e ti. A do këtë investime të tjera nga e marrë grupi në Shqipëri? Kjo pytje lidhet mos ka boj edhe me një pytje tjetër ku dikush i referohej dhe po e them edhe me emër se e pash ndërkohë që po prisja këtu këtë pytje, po Sham Demaj i referohej gjoja përfshirjes së gratës, bravës në ofertën multimiliardshëm për ndërtimin e portit të ri. E para një herë e marr grupi është një nga grupet më të mëdha të botës. Nuk ka nevojë fare të vinë në Shqipëri për asgjë tjetër përveç se për të bërë një projekt maf. Dhe për ta bërë atë me qetësinë, me rehatinë, me komfortin më të mirë të mundshëm, duke siguruar të gjitha ato që janë bazat ligjore dhe bazat metodologjike të një pune, të një investimi gigant, siç është ai. Siç bën gjithë bota. Ka shumë kohë është folur për investime të mëdha, investime të mëdha, investime të mëdha, dhe ja, to janë investime të mëdha. Dhe një investimi tillë i madh, jo në po themi në një hidrocentral apo në një pus nafte, por në një industri si turizmi, do të thotë një, jo vetëm investimi në vetvete, por dhe një përshkallëzim eksponencial i investimeve të kësaj natyre, jo kaq më dha, ndoshta, por të cilat gjitha së bashku përbëjnë një bazë për të bërë një kapërcim epokal, ekonomik dhe social. Kështu që në këtë aspekt të fillojmë me këtë të parin, të fillojmë me këtë të parin, pastaj në varësi nga klima, në varësi nga ecuria etj etj, unë jam shumë besim plot që dhe një sëri desh tjera që kemi diskutuar me këta partnerë do të mund të vijnë të hyjnë në një fazë më të avancuar për të realizuar. Janë disa që ngrenë çështje të çmimeve dhe njëherë dua ta them shumë qartësisht. Spari njëherë të dhënat që kemi marrë nga konsumi i fund vitit janë të dhënat më të hatashme, nëse i them kështu, krahasuar me jo vitin e shkuar, as me parim, por me të gjitha vitet me radhë. Pra, i kemi konsumin më të lartë në aspektin e parave të investuara në fund vit për të blerë. Dhe pse e them këtë? Çmimet nuk i vendos qeveria. Kemi vendosur në vitin 1990 të ndrojmë sistem. Nuk jemi më në sistemin komunist ku çmimet i vendos qeveria. Jemi në sistem tjetër ku çmimet i vendos tregu. Qeveria natyrisht mund të ndërhy kur bëhet fjalë për çmimin e energjisë. Pra, kur bëhet fjalë për ato që mund të quhen çmime të rregulluara, kurse çmimet e konsumit përditshëm në treg janë çmime që i rregullon tregu, nuk i vendos qeveria. Dhe natyrisht që tregu ka një logjikë të vetëm vendosjen e çmimeve. Ka një logjikë të vetëm vendosjen e çmimeve. Që do të thotë që ka treg përderisa ka edhe çmime. Të jemi realistë për këtë. Është më përgjigj pa privat, thotë qaush, nuk kam ku të përgjigjem privat, nëse unë jam a që më referohet si shtet, unë si jam shtet, unë jam privat me ty, por ndërkohë unë në këtë detyrë si ai që të shërbej dhe ti në rolin tënë si ai që kërkon të shërbej, shu që pytë këtu se s'kemi asgjë të fshehet bashkë, qaush. Për hipoteka se në shkataruan, i lutem shumë,
nuk keni pse shkoni në hipotek. Online, përmes smartphone-it, kompjuterit më të afërt. Online, bëni aplikimin dhe kjo ndihmon që aplikimi juaj të ndiqet jo vetëm nga një person. Siç ndodh kur shkon në sportel, që dorëzon dosjen dhe ka një person, po nga një numër personash në një mekanizëm i cili garanton që aplikimi juaj merë përgjigje. Më tutje, Rudina Buci flet për, për Buci, nuk e dise, flet për pusimin në arsim, a mund bëhet më shpejt, kam mbaruar 5 vite fakulteti, një vit stazhi, priti licencën për të pa tjeli, do presësh Rudina licencën për talin, kjo është e domosdoshme. Shqyqyr që arritëm ditës që të kemi një portal dhe një licencë që lidhen me meritën, lidhen me një kompeticion me të gjithë atyre që pretendojnë të bëhen mësues dhe të hynë në mësuesi, lidhen me pikë që merren nga një provim që deri më sot s'ka pas asnjë kontestim dhe me një klasifikim sipas meritës. Që sigurisht që do të ndjekësh këto hapa, se ndryshe çu kuptua. Partizani, parti emri, zani mbi emri, një zgjedhje e kjo, zotë kërëmërinës e mërë sërgjishme për problemet që kanë njerëzit, nuk e gjenë drejtë në zyrat e shtetit, naturisht që unë merrem seriozisht dhe vetëm seriozisht me problemet që janë njerëzit, por edhe çdo kush do të merr seriozisht me çfarë përpiqemi dhe përpiqem të përcjell. Që do thotë, nëse ke një problem me një zyrë të shtetit, nuk mund ta zgjidhësh dot problem duke shkruar këtu me emrin Partizani, por duke u drejtuar te platforma Shqipëria që duam.al, e cila në 4 vite ka trajtuar dhe shumë çështje dhe ka zgjidhur mbi 50.000 probleme të vogla, por të vogla ku i shef nga larg, se për vetë njeriu janë probleme të mëdha me zyrat e shtetit. Kështu që të lutem shumë, drejtohu te platforma Shqipëria që duam.al, nuk humbet kohë dhe nuk do të presësh shumë gjatë, por brenda 10 ditësh do të kesh një përgjigje. Në rast se takon, do ta marrësh edhe këtë takon. Në rast se nuk takon, do të marrësh me mirësjellje drejtimin se ku duhet drejtohesh apo si mund ta shohësh nga një këndvështrim tjetër çështje. Që do të thotë, në rast se është çështje gjyqësore do shkosh në gjykatë, në rast se është një çështje e një natyre tjetër, do të marrësh mbase një sugjerim se ku mund drejtohesh. Në cilin periudh kohore kalimin kufin Kosovë Shqipëri dhe ditë pandalez dhe me monitorim të kamerës është deklaruar në dy ministrat e brendshëm takimin e fundit, qëllimi, objektivi, ambicia është në sezonin veror të këtij viti. Ky është angazhimi që kemi marrë të dy qeverit, kjo është ajo që kemi diskutuar bashkarisht me kryeministrin e Kosovës, kjo është ajo pe cilin po punojnë të dyja dikasteret e punët brendshme. Shpresojmë që të na e plotësojnë këtë objektiv. Më tutje, kur të vikoj që më pushtet vinë njerës që janë interesuar për të bërë mirë, të jenë të ndershët, mos vjedhin, tani futja të gjithë në një thes, nuk është gjëja e duhur. Nuk është gjëja e duhur. Nuk janë të gjithë njësoj në asë një kategori. Nuk janë peshit, nuk janë të gjithë njësoj. Kafshën nuk janë të gjitha njësoj, pëmët nuk janë të gjitha njësoj, njerëzit janë të gjithë ndryshe, edhe politikanët nuk janë të gjitha njësoj. Nuk janë të gjithë që vjedhin, nuk janë të gjithë djaj, nuk janë të gjithë përgjithë padushim, por ajo që është e sigurt është se po të ishin të gjithë njësoj edhe gjërat do ishin gjithë mon njësoj. Por gjërat nuk janë gjithë mon njësoj. Dua o nuk duan gjërat ndryshojnë në vijimësi, ndryshojnë për mirë, ndryshojnë për keq. Varet se për çfarë gjëra është flasim. E pra, njerëzit nuk janë gjithësoj, politikanët nuk janë gjithësoj. Pyetjet për pagën minimale dhe për garantimin e marrjes së pagës plot janë disa e përsërisë. Ne do të bëjmë një punë shumë të detajuar, shumë të fokusuar për të garantuar që të mos i hahet haku asnjë punojësi që merr pagën minimale dhe që duhet ta marrë të plot. Në këshillimin ton
në këshillimin tonë kombëtar, një pikë është pikërisht për këtë pjesë. Sepse duam të dim, nëse kemi mbështetje nga një shumicë që shkon përtej, një shumicë e thashë kartonit politik, për të forcuar më tutje marrëdhënien me këta njerëz dhe për të garantuar atyre një mbrojtje publike edhe financiare. Pra, ai që denoncon, sepse si do ta marrë vesh, si do ta marrë vesh inspektori apo shteti këtë punë nëse askush nuk flet. Pra, ati që denoncon t'i jep edhe një garanci financiare. Që në rast se u mbet në punë për shkak të denoncimit, ai të marrë një dëmshpërblim financiar për një periudhë kohë. Por natyrisht që është një pyetje që e ndajmë me tjerët, sepse në fund fundit nëse mendimi i shumicës është që kjo të bëhet, atëherë ky është mendimi i një shumicës taksa paguesish, që bien dakord që një pjesë X e taksave të tyre të përdoret për të bërë drejtësi në këtë drejtim. Po u pret vjen para përgjegjësisë të gjithë shkesë të ligjit majtas djathtë në gjithë nivelet, e pres unë po aq sa të pret popullin. Madje të them drejtën, edhe më shumë se shumë kush që i thot vetes populli, edhe pse asnjë individ nuk është populli. Asnjë individ nuk është populli. Në gjithë ne jemi individ, populli është diçka tjetër. Dhe në këtë aspekt, uroj shumë që të kemi, akoma më shumë, shenja të kësaj natyre, pikërisht në sistemi i drejtësisë. As majtas, as djathtas, vetëm drejt. Në mënyrë që të ndahet shabi nga sheqeri, majtas, djathtas, se kudo të jetë. Dhe në mënyrë që politikat marri gjithmonë më shumë kredibilitetin që jep një integritet i cili nuk do të jetë kur i pacënueshëm dhe i pacënuar nga fashethemet, nga balta, nga llafet, nga poshërsit, nga maskarologu i atyre që duan t'i nxin gjithë dhe t'i tregojnë gjithë njësoj për të dukur pak më mirë vetë, por si do qoftë, kur faktet të ndajnë shumë çka, atëherë edhe për baltën do t'jetë pak më vështirë që të ngjisë si që ngjitë për fatë keqë për i shumë vitesh, në kushtet kur e dim shumë mirë dhe populli nuk e ka thënë kot që ku vidje është në përgjyrë në botës e kërtira s'ka veshur e koma për në lomët. Pyetje për tërmetin, pse nuk ju pajisën dhe shpit atyre që përfituan nga ndërtimi. Tani, okej, po, kam përshtypjen që deri këtu ka qenë detyrimi. Dhe bile kam përshtypjen që me taksa shqiptarëve është bërë shumë më tepër se sa zakonisht ndodh me programin ndërtimi në një vend prej. Sepse janë ndërtuar dhe përndërtohen mira shtëpi me buxhetin e shtetit dhe po jepen falas. Nuk po flas për ato shtëpi të cilat janë ndërtuar nga donatorët. Po flas në buxhetin e shtetit. Falas. Nuk ka programe e ndërtimi falas. Gjitha janë me kredi sa do të butë. Por që në këtë rast, tani janë falas. Ti shtojmë edhe pajisjet në duket pak si një kërkes. Le temi e pavënd. Ka një pytje për mbyllin e shkollave në vënd nëse gjendin lojëri i Covid. Lojëri i Covid është gjendur, është deklaruar që është gjendur. Për momentin nuk ka si plan mbyllje, por disa masa nuk do t'ishte pa ullë t'i prisnin nga Komiteti Tekniki Ekspertëve. Disa masa. Nuk mund t'jemi vëndim me lirin më të madhe absolute, edhe ndërkohë të ankohemi që po tentojnë të na vënë maskën, teksa varianti i ri për hapë gjithandej dhe spitalet mbush. Këtë nuk mund të bëjmë. Disa masa do t'ishte erësyshme të priteshin nga Komiteti Tekniki Ekspertëve. A është vërtet që ata që kanë marrë shpitalet nuk ishte si ndotë?
apo Gjole Kazani. Është Gjole Kazani. Po. Po i përgjigjen sipas pyetjes. Shpirtet e reja janë falas me titull pronësie, momentin që janë që hipoteka është në dorë, mund ta shesësh, mund ta japësh me gjëra, mund ta mbash, mund të përçëndruash. Absolutisht. Kur do eliminohen diferencat në paga, kjo është një pyetje e që është mund të shpjegim shumë të gjatë, sepse jemi një sistem të diferenca në paga. Tani janë disa diferenca ekstreme, që si që kemi parë, posërërisht botës mediatike, sigurisht ato janë pagat të deklaruara, për cilat paguhet një taks, kur pagat janë lara 23%, taksa më e lartë e mundshme, por nuk është vetëm ajo anë e medaljes, pjesa që duket, është dhe pjesa tjetër ajo që dihet dhe nuk duket. Pagat e gazetarëve të terenit që deklarohen në shumëtën e herës, nuk po them nga të gjithë, po deklarohen pak dhe janë më shumë. Ju jepen dorë, pra ju cënohet pensioni, apo grabitet skema e sotme e pagës e pagesës pensionave. Pra ata që aktualisht janë pensionistë, pra pa mundësohet rritja pensionave, po themi nga kjo lojë sjellje. Të gjitha këto do të shihen, prandaj edhe thash dhe përsëris që kjo që ndodhi ishte shumë e shumtuar, kriminale, dhe shpresoj prokuroria të marrë masat, por kishte edhe një aspekt të vetin që si e shprehej të gjitha që janë vinë vetëm për të bërë keq. Aspektin që të gjithë e panë, të gjithë e dinë se ku jemi, çfarë përballë cilës pasqyre dhe besoj që do jenë shumë të pakët, do mos hiç po të jenë të pakët ata që do pretendojnë se ne po persekutojmë njerëz apo se ne po cënojmë biznesin apo ku diun se çfarë, se do të marrim masa realisht të dhimbshme për ata cilët nuk do të reagojnë me deklarimet e pasakta të pagave dhe nuk do të bëjnë vetë rregullimin e tyre. Kush do të bjerë në rrjetën e investigimeve do të ketë shumë të pamundur të shpëtojë dhimbjes së masave që përcakton kodi penal. Keni lënë arrez fshatin, kjo është e pavërtet. Kjo është e pavërtet, ne nuk kemi mundur të mbulojmë të gjitha fshatrat për nevojat që kanë, por fjala arrez fshatin është kryesisht e pavërtet dhe nuk do rritë numëroj këtu tani shumë e shumë ndërhyrjet që janë bërë për fshatrat. Satelitët do t'jenë në dispozicion, si që kam thënë, në periudhën e pranverës, besoj. Jemi duke punuar me procedura, do të bëjmë dhe registrimin e tyre në Kombet Bashkuara, si pas regullit. Dhe besoj pranverë, dhe janë fillim, janë fund pranverës, po besoj në periudhën e pranverës, do të kemi satelitët në dispozicion, që do të nëndimojnë për të krijuar një sistem komplet të ri të kontrollojmë territorin, dhe për të shmangur edhe më shumë ato inspektimet dhe ato shfaqet bajate dhe animë të lëlloj inspektorve që kthehen më shumë në problem se sa japin zgjidhje probleme në teritor në raportet me njerëzit. A më ngrinë një task force e cila konfirmon nëse zbatohet kontrata e punës apo jo ditë të pushtimit sigurisë të tjerë e tjerë. Nuk do të them se çfarë do të ngrihet, po ju thash që jemi shumë të mirë organizuar për të ecur në të drejtim dhe kjo që ndodhi krejt jashtë vullnetit ton, përveç anës vetë të keqe, ka këtë anë të mirë në të keqen e vetë, që tani e dim gjithë se për çfarë flasim. Dhe jo vetëm për ata që kanë pagën minimale dhe që e marrin atë gjysma duke u bërë viktima një abuzimi skandalos, por edhe për ata që marrin paga të larta, por edhe për ata që bëjnë sikur janë biznesi vogël dhe në fakt bëjnë shërbime të cilat shkruajnë përtej të ardhurat një biznesi të vogël, por edhe mos përputhet midis pasurive dhe pagave, e kështu me radhë. Okej, besoj që në të shumëtën paka shumë temave
I dham përgjigje, për konkursin. Për konkursin shumë shpejt do të kemi lajmërimin, do të organizojmë një event, do të ftojmë ata të cilët janë të pranishëm në Shqipëri që të na bashkohen në një event. Do të shohim dhe si do ta përshtasim dhe edhe për shkak numrit midis online dhe pranisë fizike, do të kemi disa çmime që do t'i shpërndajmë. Atyre që nuk janë, do t'ja u çojmë me postë çmimet, thjesht po pres rezultatet e një jurie modeste që është ngritur edhe mendimin e disa profesionistëve të fushës, ndërkohë që përveç fotografisë më të votuar nga vetë ju, që do marrë shmime saj, duhet marrim të dhëna edhe për urimet dhe për videokërkesat edhe për fotografi të tjera të vlerësuara nga juria. O, ishte një sharje këtu, nuk po e lexoj, po mirë që erdhi, për të mos prishur punë, po përkundrazi për të prishur syrin e keq. Ju falenderoj shumë të gjithëve dhe falenderoj posaçërisht Love Albania. Jo një emër shumë bukur, Love Albania, edhe ka për një sharje gyp, gyp, gyp. Okay. Të jetë mirë dhe Love Albania. Kush jetë pas Love Albania, ju uroj gjithë një vit të mbarë, pavarësisht nëse lëvdoni, kritikoni, mbështesni, përshëndesni, shani, s'ka problem. Shëndet që bëhen gjitha dhe me shëndet të gjithë familjarisht, shumë, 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 faleminderit dhe kujdes.